Kryetari i nismës socialdemokrate Fatmir Limaj ka thënë se kryeministri në detyrë Albin Kurti i kishte thënë se do ta largonte Dimal Bashën nga posti i kryeparlamentarit në këmbim të mbështetjes së partisë së tij për formimin e qeverisë së re. Limaj tha se këtë çështje Kurti ja përmendi pak minuta pa filluar seanca e së dielës për votimin e qeverisë. Ma dha informatën që e di që e ke pas vështirë me votu Dimalin, por po e largojmë Dimalin nga kryetari i kuvendit dhe po e çojmë ministër, dhe qesha. Edhe natyrisht e kërkojnë mbështetjen për qeverinë, por nuk bën këto punë në minutat e fundit. I thash se për respekt erdha, me që më ftuat dhe po ju dëgjoj, por nuk bën këto gjëra në momentet e fundit. U takuam në hapësirat e parlamentit dhe ma kërkojnë mbështetjen. Nuk provoj të hapte çështjen e posteve, nuk dua të jem pjesë e qeverisë, deklaroi kreu i nismës. Ndër të tjera, Limaj tha se e ka pyetur Kurtin se ku do t'i marrë votat për qeverinë dhe thot se i ka thënë që po pres me ba me juve. Megjithatë, Limaj thot i ke thënë Kurtit se kjo punë nuk bëhet në minutat e fundit, por unë e pyeta, nuk po e kuptoj ku i ki numrat, si i ke numrat, a i ki numrat, nuk po shoh që i ke, më tha po pres me ba me juve, i thash që jo në ditën e fundit, nuk mund ta votoj këtë qeveri unë, tha okej, 10 minuta zgjati takimi, deklaroi Limaj mëtej. Po ashtu, kreu i nismës tregoi se Kurti i kishte përfshirë 2 kërkesat e tij në ekspoze, që ka qenë çështja e veteranëve, që të mos u merret paga e veteranit nëse punojnë në privat, dhe tjetra është çështja e energjisë.